الحمد لله رب العالمين الرحمن مشتتن الرحيم نا الله قد يالي ملكور مالك يوم الدين ممرنا الله مشيروسيت مشيربرسيت فلمدريمي تكون الله زوتي تبوتو مشيروسيت مشيربرسيت صندوسيت تديتا سجوكيمت Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm të ti kërkojmë ndihmë. Udhëzonë në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilët i begatove me të mira, jo në të atyre që kundër veti tërhoqën hidhërimin, e as në të atyre që e humbën vetën. Kush e ka fuqin? Kush i din fshehtësit? Çka është shpirti? Kush krijoi gjithësinë? Nga kush duhet të kërkojmë ndihmë? Pse lindim dhe vdesim? Cila është dëshira jonë dhe çka është jashtë dëshirës sonë? Çelësat e fshehtësive janë vetëm te ai. Ata nuk e di kush posti. Ai e di çka ka në tokë dhe në detë. Ai e di për çdo gjallë që bie dhe s'ka kokër në thellësi të tokës, s'ka të njomë dhe s'ka të thatë që nuk është në libën e qartë. Ai është që u vënë në gjumë natën dhe di çka vepruat ditën, pastaj u ngjall në të deri në afatin e caktuar. Pastaj do të ktheheni dhe t'ju njoftoj me atë që keni pas vepruar. Pastaj i kthehen Allahut sunduesit të vërtetë të tyre. Vetëm i ti është sundimi, dhe i është më i shpejti i logaritësve. Thuaj, kush ju shpëton për errësirave të tokës të detit, e ju e lutni atë haptas e fshehtës. Nëse ai na shpëton për i kësaj, ne do të jemi mirënjohës. Thuaj, Allahu ju shpëton nga ajo dhe nga çdo brengosje. Me gjithë këtë, ju ati i përshkruani shok. Thuaj, a i ka fuqi t'ju sjellë dënim prej së larti ose prej së poshtë në këmbët tuaja, apo t'ju ndaj në grupe e të luftoni njëni tjetrin? Shih, si sqarojnë faktet në mënyrë që të kuptojnë? Transmeton Ebu Hurere, se pejgamberi alayhiselam ka thanë, një grup jenjeve qëndron me ju gjatë natës dhe një tjetër gjatë ditës, dhe të dy grupet takohen në kohën e ikindis dhe në namazin e sabahut. Pastaj, ata engjëj që kanë qëndruar me ju gjatë natës ngritën në qiell dhe Allahu i pyet ata për juve, edhe pse ai di çdo gjë për ju. Transmetohet nga Umer ibn Ahtabi radiallahu anhu. Një ditë,
ishim duke ndenjur tek i dërguari i Allahut alayhi salam. Kur u duk një njeri me rroba shumë të bardha dhe flokë shumë të zeza. Në të nuk hetoj shenjat e ulltimit dhe askush prej nesh nuk e njohëm. Ul pran pejgamberit alayhi salam duke i mbështetur gjunjët e vet në gjunjët e tij, i vendosi duart e veta në kofshët e tij dhe tha: O Muhammed, më trego, ç'është Islami? I dërguari i Allahut alayhi salam tha: Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Ta kryesh namazin, ta ndash zekatin, ta agjerosh Ramazanin, ta vizitosh Qaben, nëse ke mundësi ta bësh këtë. Ai tha: Të vërtetën e the. Ne u çuditëm, po e pyet dhe po ja vërteton. Ai tha: Më trego ç'është imami. Pejgamberi tha: Të besosh Allahun, engjëjt e tij, librat e tij, të dërguarit e tij, ditën e fundit, dhe të besosh në të caktuarit e tij, të të mirës dhe të keqes. Tha: Të vërtetën e the. Tha: Më trego, ç'është ihsani. Pejgamberi tha: Ta adhurosh Allahun sikur ta shohësh, sepse edhe pse ti nuk e sheh, a i vërtet të shëhë ty. Tha: Më trego ç'është qasti i fundit, dite e shkatërimit. Pejgamberi tha: Për këtë e i pyetur, nuk di më shumë nga i që pyet. Tha: Më trego mbi shenjat e ti. Pejgamberi tha: Kur robresha ti linë vetës zonjush, kur të shihen barind këmzbathur, të zhveshur e të mjerë, se si garojnë në ndërtimin e godinjeve të mëdha. Pastaj shkoj, kur su mbeta një kohë, pastaj i dërguari Allahut tha: O Umer, a e di kush ishte pyetësi? Thash: Allahu dhe i dërguari i ti më së mire e din. Pejgamberi tha: Vërtet, ishte Gjibrili, erdhi t'ua mësoj fen tuaj. Çdo të thotë të besojmë në gajbin, në botën e padukshme. Besimi në gajbin apo në botën e padukshme nuk është besim në të kotën. Dhe asë që bënë që njërezit të mbështetur në këtë besim të shkaktojnë qregullin në tokë. Besimi në gajbin apo të padukshmen krijon lidhshmëri të plot me shpirtin e besimtarit dhe fuqisë së lartë nga e cila buron çdo gjë apo nga e cila del çdo gjë. Besimi në botën e padukshme na bën të ndjejmë fuqishëm dorën e fshet e Allahut, e cila qëndron pas gjitha gjaleve në këtë bot. Për mes këti besimi, njëri unë ngritet në shkallën më të lartë të krijimit të ti, sepse nuk kufizon qenjen e ti vetëm brenda suazave të botës së dukshme, por depërton thellë në horizontet e gjithësisë dhe në horizontet e pas gjithësisë. Vërtet besimin në gjërat e padukshme, gajbin, të cilin e kishin të njohur në këtë botë, bëri që para tyre në botën tjetër të shfaqet e dukshme. Madhërinë e Allahut, të cilën në këtë botë, ditëve të mëhershme, e kishin besuar sinqerisht dhe teoretikisht, në botën tjetër e shohim me sytë e tyre që i kanë në ballë. Mu për këtë, këta me gjithë zemër të shprehin falënderimin dhe mirënjohjen e tyre ndaj Allahut, do të shprehin lavdërimin dhe madhështinë ndaj tij. Besimi në Allahun konsiderohet besimin e të padukshmen, lëmi në të cilën veprimin dhe influencen e jashtëzakonshme e luan mendja, logjika e njeriut. Por ndikimi apo influenca të besuarit të tillë është shumë më e fuqishme se që është ndikimi apo influenca e gjitha shqisave. Kjo ndodh për shkak se njeriu është i gatshëm që për hir të këtij besimi në gajbin të flijojë dhe sakrifikojë shpirtin e tij, pasurinë dhe gjithë atë që e posedon. Për hir të këtij besimi të braktisë të gjitha kënaqësitë, e tërë kjo vetëm e vetëm për t'ju përgjigjur këtij besimi madhështor. Besimtari musliman beson bindshëm në premtimet e Allahut të madhruar. Atë që ai e shpenzon në këtë botë nuk e konsideron të humbur,
por besimin dhe bindjen që ka në gajbin e bëjnë të sigurt se e shpenzuara do të kompenzohet më shumë fisht. Ai është I bindur se gjërat që janë në duart e Allahut janë më të sigurta se që janë në duart e tija. Besimin në gajbin na bën që para nesh të paraqitet bota e dukshme, si që bën që gjenneti me tërë të mirët e saja të shfaqet para syve tan. Kras besimin e të padukshmen, besimtari musliman nxit fuqishëm veprimtarin e ti në këtë bot, duke mbizotruar botën e dukshme, si dhe duke përvetsuar shkathësi të cilat do të kontribojnë në disiplinimin e sipërfaqes të tokës, atë e cila do të ndihmon besimtarit musliman dhe do të kontribon në dominimin dhe përqëndrimin e përheshëm në te. Edhe për kundër asaj, Allahu fuqiplot në bën me dije në Kuranin fomlart se vetëm te ai është e ardhmja. Besimtari musliman asësi nuk duhet besuar se riskun apo furnizimin e ka gajb. Ai nuk duhet besuar se suksesi është gajb e padukshme dhe gjëra tjera. Është fakt se pasojat e besimit të verbër në gajbin sollën dashurin e varfërisë për vuajtjes dhe në çmimin. Në fakt, Muhamedi a.s. ishte ai I cili pajtoi fen dhe arsyen. Ai bëri bashkimin e të Zotit të arsyes me shpalljen e cila I arriti nga ana e Allahut fuqiplot. Muhamedi a.s. besoi bindshëm në atë që ishte e padukshme. Po këtë besim, ai pastaj e nxori dhe e futi në zemrat e besimtarëve musliman. Parashikimi I motit nuk konsiderohet detyri e fshehtë, sepse është rezultat I përfundimeve të bazuara në studime të cilat kanë të bëjnë me disa dukuri fizike dhe fenomeneve natyrore. E njëjta vlen edhe për proceset medicinale, siç janë rrezet ultrasonike, skanografike, të cilat shërbejnë për të bërë të ditur gjininë e foshnjës në barkun e nënës. Gjatë periudhës së shtatzanisë, Allahu fuqiplot bën me dije se ai din se çfarë mbajnë krijesat femra në mbar botën, njerëzit, kafshët dhe zogjët, edhe atë në çdo kohë dhe në çdo vend. Me sytë e mi të imagjinatës jam duke ndjekur Haxherin, shikimin e saj të dhëmshëm në foshnjën e etur, pastaj ndjek vrapin e hapave të nënës së brengosur, e cila vrapon dhe ngjitet lart në kodër për të kërkuar dhe prit ndonjë ndihmë. Ajo ka mendim të mirë për Allahun. Besimi në gajbin vazhdimisht krijon mendim të mirë në besimtarin, që ai do të ketë për Allahun fuqiplot. Bashkëshorti Ibrahim, I cili e la të vetëm në atë vend të that të pabanuar dhe pa fryte, I pa thënë: "Allahu të urdhëroi për këtë?" Ai tha: "Po." Nëna Haxhere me bindje të thellë tha: "Atëherë pra ai nuk na humb, nuk na le të pandihmuar." Ja, kjo nën tani më është duke u ballafaçuar me sprovën dhe pret ndërhyrjen e qiellit. Ashtu edhe ndodhi. Qielli ndërhyri, burimet e Zemzemit gufuan, vendi I that dhe I pabanuar u bë I pasur. Foshnja që ende thithe gjirin e nënës u bë popull I madh, I dobishëm dhe I pasur. Nga familja e tij do të jetë I Zoti I shpallës madhështore, Muhamedi alayhis salam. Lëvizjet me Safa dhe Merva përkujtojnë nënën e Ismailit, janë imitim I hapave të saj, e cila vëzhgon vazhdimisht gajbin të panjohurën dhe padukshmen, me shprehjes që asnjëherë nuk humbet. Është besimi I nënës që krijon qetësi dhe siguri të plot në zemrën e saj, atë që ajo e kërkon. Në historinë islame shohim se besimi në të panjohurën asnjëherë nuk u bë pengesë e zhvillimit ideologjik të muslimanëve. Nuk u bë pengesë të depërtojnë dhe studiojnë gjërat e panjohura. Përkundrazi, Islami ishte ai I cili nxiti te muslimanët guximin e studimit në këto gjëra. Në disa shoqëri kemi mundësi të shohim ndotjen e jetës së tyre shoqërore. Si shkak I kësaj është ngatërrimi mes botës së dukshme dhe asaj të padukshme. Në këto shoqëri filluan të përhapen gjërat e kota. Shumë njerëz pretenduan se e dinë të panjohurën dhe në emër të kësaj bën gjëra të shëmtuara, të cilat më vonë sollën pasojë të papara. Besimtarëve musliman nuk u mbetet tjetër posaçë vazhdimisht të mbjellin në këtë botë. Dhe një të ardhme dhe në një të ardhme të afërt apo të largët të presin frytet e të mbjellurave të tyre. Isra'ja dhe Miraxhi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në jetën e tij pati shumë mundime. Në këtë periudhë jashtëzakonisht pati vështirësi të mëdha në përhapjen e Islamit. Në këtë periudhë mes dështimit dhe suksesit ndodhi Isra'ja dhe Miraxhi. Çka do të thotë Isra dhe çka do të thotë Miraxhi?
Isra do të thot shkuarje e pejgamberit alayhi salatu wassalam nga Mesjidul Harami në Mesjidul Aqsa, dhe Miraj do të thot shkuarje e tij prej Mesjidul Aqsas në botën e lartë qiellore. Sipas versioneve të vërteta, ngjarja ndodhi kështu. Gjibrili erdi në Mesjidul Haram, pra në Kabe, me një kafsh pak më të madhe se gomari dhe më të vogël se mushka. Pejgamberi alayhi salam i hipi asaj dhe bashkë me Gjibrilin vajtën të shtëpia e shenjë. Kafshën e lidhën aty ku e kishin lidhur edhe pejgamberët e tjerë më parë. Pastaj pejgamberi alayhi salam hyri në xhami dhe i fali dy rekate namaz, duke u bërë imam i të gjithë pejgamberëve tjerë. Pastaj Gjibrili i solli një enë me verë dhe një enë me qumsh dhe i ala pejgamberit të zgjidhte. Pejgamberi alayhi salam zgjodhi qumshtin, për çka Gjibrili i tha: "E zgjodhe të natyrshmen. Ti dhe ummeti yt udhëzuat në rrugë të drejtë. Sikur të kishe marrë verën, do ta kishe çuar në humbje tër ummetin tënd." Pastaj pejgamberi alayhi salam bashkë me Gjibrilin u ngjitën në qiellin e kësaj bote. Në katin e parë qiellor u takuan me Ademin alayhi salam, baban e njerëzimit. Në katin e dytë u takuan me Isain dhe Jahjan alayhi salam. Në katin e tretë u takuan me Jusufin alayhi salam. Në katin e katërt u takuan me Idrizin alayhi salam. Në katin e pestë u takuan me Harunin alayhi salam. Në katin e gjashtë me Musain alayhi salam. Në katin e shtatë me Ibrahimin alayhi salam. Të gjithë pejgamberët i përshëndeti me selam, ndërsa ata e mirëpritën me respekt dhe e pranuan si pejgamber. Më pas, pejgamberi alayhi salam u ngjit në vendin e quajtur tek Sidratul Muntaha, pemë e vetmuar. Gjethet e saj ishin si vesh elefanti, ndërsa frutat e saj si ibrik të mëdhenj. Aty erdi një dyshek prej ari, me urdhnin e Allahut, pemën e mbuloi diçka e çuditshme. Ajo ndryshoi krejtësisht, ashtu që asnjë krijesë Allahut nuk mund ta përshkruaj bukurinë e saj. Pastaj pejgamberi alayhis salam u ngjit drejt Allahut të madhëruar, u afrua tek ai dikute ose edhe më shumë, dhe Allahu të folurit e tij hynor i foli robit të tij, i caktoi detyrë atij dhe ummetit të tij të falin 50 namaze në një ditë dhe natë. Pejgamberi alayhis salam u kthi edhe rrugës u takua me Musain alayhis salam, i cili e pyeti: "Për çfarë të urdhëroi Zoti yt?" Ai i tha: "Më urdhëroi ti fal 50 namaze." Musai i tha: "Ummeti yt nuk ka mundësi ta krijë këtë detyrë." Prandaj kthehu te Zoti yt dhe kërkoi që ti paksoj. Muhamedi alayhis salam u kthie nga Gjibrili, i cili e a bëri me shenjë të shkonte në qoftë se dëshironte. Atëherë ai u kthie prapë tek Allahu dhe ai i azbriti në 10 namaze. Pastaj pejgamberi alayhis salam përsëri kaloi nga Musai, i cili prapë ia bëri shenjë që të kërkonte prej Allahut paksimin e namazeve. Kështu vazhdoi i dërguari i Allahut, duke shkuar nga Musai tek Allahu i madhruar, derisa Allahu ia caktoi 5 namaze. Më pas Muhamedi alayhi salam kaloi përsëri nga Musai, i cili ia bëri shenjë që përsëri të shkonte tek Allahu dhe t'i kërkonte edhe më paksimin e namazeve. Musai i tha: "Un i kam provuar Beni Israelet për detyra edhe më të lehta se 5 namaze, por u treguan të dobët dhe i braktisën. Kam turp nga Zoti im t'i kërkoj të mi paksoj edhe më namazet," i tha i dërguari ynë. "Jam i kënaqur dhe i bindur." Pasi i dërguari alayhi salam u largua, e dëgjoi një thirrje nga Allahu: "E kam caktuar përfundimisht detyrën për ju. Ua kam lehtësuar robëve të mi detyrën fetare. Un u caktova atyre t'i falin 5 namaze në një ditë dhe natë, por shpërblimin do ta kenë sa për 50. Fjala ime nuk ndryshon më." Pejgamberi alayhis salam u kthye brenda asaj nate në Mekë. Në mëngjes i njoftoi njerëzit për çfarë i kishte treguar Allahu nga argumentet e tij të mëdha. Mirpo i dujtarët e përgënjeshtruan edhe më shumë dhe i shtuan mundimet dhe fyerit ndaj tij. Disa të tjerë shkuan tek Ebu Bekri dhe i than: "Çfarë u kishte treguar pejgamberi alayhis salam?" Ebu Bekri u tha: "Nëse pejgamberi ka thënë ashtu, ajo është plotësisht e vërtetë." Prandaj Ebu Bekri u quajt As-Siddiq, njeriu i besueshëm. Omeri radiallahu an, simboli i trimëris dhe drejtsis. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot për të: "Allahu e ka vendosur të vërtetën në zemrën dhe gjuhën e Omerit." Omeri radiallahu anhu lindi në një familje të respektuar të fisit Kuresh. A ishtë njeri i drejt dhe trim.
u rrit në trimëri dhe drejtësi, u edukua në këtë mënyrë. Ai bukën e tij e fitonte nëpërmjet tregtisë. Tregtia atë e bëri që të ketë një pasqyrë të mirë ndaj botës dhe ndaj njerëzve. Ai ishte njeri i mirë, mirëpo kur i erdhi shpallja pejgamberit alayhi salatu vesselam, ai lere që nuk e pranoi mesazhin e tij, por e luftoi Islamin dhe Muhammedin alayhi salatu vesselam. Por pas pranimit të Islamit, ai shoku më i afërt i pejgamberit alayhi salam dhe krahu i djat i tij. Për shkak të drejtësisë së tij, pejgamberi alayhi salatu vesselam e quajti El Faruk, që do të thotë dallues i së vërtetës nga jo e vërteta. Personaliteti i tij mund të përshkruhet si trem, dinamik dhe njëri i drejtë. Kur i dërguari Allahu filloi të therrasë në Islam, Omeri radiallahu an ishte 27 vjeç. Fakti që Muhamedi alayhi salam po predikonte e zemëronte atë dhe të njohurit e tjerë të Mekkës. Ai ishte po aq i neveritur ndaj atyre që pranonin Islamin, si edhe të tjerët në mesin e Qurayshëve. Kur robreshja e tij e pranoi Islamin, ai e rrahu atë derisa u lodh e pastaj i tha asaj: "U ndale vetëm sa u lodha e jo nga mëshira ndaj teje." Megjithatë, një ditë i zemëruar tepër me pejgamberin alayhis salam, e nxori shpatën dhe u nis që ta mbys. Rrugës e takoi një shok. Kur Omeri tregoi atij se çka kishte ndërmend të bëj, shoku i tij i tha se motra e tij, Fatimia dhe burri i saj e kishin pranuar Islamin. Omeri u kthi ka shtëpia e saj, ku e gjeti atë duke lexuar Kur'an. Ju vërsul asaj dhe filloi të rrah pa mëshirë, ndërsa ajo e përgjakur dhe plot plag nga të rrahurit i tha vëllahut të saj: "Omer, ti mund të bësh çfarë të duash, por nuk mundesh të na largosh Islamin nga zemrat tona." Këto fjalë ndikuan në mënyrë të çuditshme tek Omeri. Çfarë besimi mund të jetë ky, që edhe femrave të doptu u forcon zemrat kaq shumë? Ai kërkoi nga motra e tij që t'i lexojë nga ajo që ishte duke lexuar. Kur i dëgjoi fjalët e Kur'anit, u shtang dhe më njëherë e kuptoi të vërtetën e tyre. Pastaj si musliman i amësiu shtëpisë në të cilën gjendej i dërguari alayhi salam dhe e dha betimin e besimit para tij. Omeri radiallahu an nuk fshihte pranimin e tij të Islamit. Ai mblodhi muslimanët dhe faleshin në Kabe. Kjo vendosshmëri dhe ky nënshtrim i një qytetari të njohur të Mekës e rriti moralin e muslimanëve, të cilët në atë moment ishin një pakicë e vogël. Megjithatë, më vonë edhe Omeri ju nënshtrua mundimeve dhe peripecive. Kur erdhi urdhri për t'u larguar nga Mekka, ai po ashtu bëri hijret. Drejtësia e tij në gjykim, devotshmëria e tij ndaj pejgamberit alayhis salam, besnikëria dhe qëndrimi i tij i drejtë i bën poshtypje të madhe të dërguarit të Allahut, i cili kishte besim aq të madh në të, saqë ai mund të krahasojë vetëm me Ebubekrin. Gjatë halifatit të Ebubekrit, Omeri ishte bashkëpunëtori dhe këshilluesi i tij më i afërt. Kur vdiq Ebubekri, të gjithë banorët e Medinës ja dhanë betimin Omerit, ashtu që ai me 23 Xhamad al-Akhir, 13 vjet pas Hijrit, u emërua halife i muslimanëve. Gjatë sëmundjes së fundit të tij, Ebubekri u konsultua me njerëzit e tij, posaçërisht me ata më shumë përgjegjësi në mesin e tyre. Pas këtij konsultimi, ata e zgjodhën Omerin si pas ardhës të Ebubekrit radiallahu an. Pas marrjes së postit, Omeri ju drejtua muslimanëve të Medinës: "O njerëz, ju i keni disa të drejta ndaj meje, të cilat mund t'i kërkoni çdo herë. Njëra nga të drejtat tuaja është se nëse ndonjëri prej jush vjen tek unë me ndonjë kërkesë, ai do të kthehet i kënaqur. E drejtë tjetër e juaja është që ju keni të drejtë të më ndaloni nga përdorimi jo i drejtë i pasurisë së shtetit. Ju po ashtu keni të drejtë të kërkoni nga unë që t'i përforcoj kufijt dhe mos t'ju shpije në rrezik. Është po ashtu e drejtë e juaja që në rast se shkoni në luftë të kujdesem për familjet e juaja, ashtu si kujdeset babai juaj kur ju nuk jeni të pranishëm. O njerëz, qëndroni të nënshtruar para Allahu Xhelleshanu, më falni për gabimet dhe më ndihmoni në misionin tim. Më ndihmoni të urdhëroj në të mirë dhe të ndaloj nga e keqja. Më këshilloni në lidhje me obligimet të cilat më janë obliguar nga Allahu Xhelleshanu." Gjatë halifatit të Omerit, Islami u përhap edhe në Egjipt, Irak, Palestinë dhe Iran. Megjithatë, madhështia e vet Omerit qëndronte në cilësinë e udhëheqjes së tij. Ai u dha kuptim praktik urdhrave kuranore. Omeri i dha qeverisë së tij një strukturë administrative, u krijuan ministritë e pasurisë, armatës dhe të ardhurave publike. U caktuan të ardhurat për ushtarët,
bëhi numërimi i popullatës me qëllim të përcaktimit të tatimeve të voliqme, u bën gjurmime të holqishme të tokës, u ndërtuan qytetet e reja, vendet të cilat viheshin në pushtetin e ti, ndaheshin në krahina dhe atyre u caktoj guvernatori, u shtruan rrug të reja, u krijuan rregullore të cilat përcaktonin furnizimin e të varfërve dhe atyre në nevoj nga fondi publik. Ai i definoi të drejta dhe privilegjet e jo muslimanve, siç është edhe shembulli i kontratës së mposhtme me të krishterët e Jerusalemit. Kjo është siguria që a jep robi Allahu Gjellëshanu Omeri, u dhehet si besimtarve populli tilias Jerusalemit. Siguria është për jetën dhe pronën e tyre, kisha dhe kryqet e tyre, të sëmurët dhe të shëndoshet dhe për gjithë bashkëbesimtarët e tyre. Kishat e tyre të mos përdoren për banim, as të mos dëmtohen, të mos u shkaktohet dëm atyre dhe rrethit të tyre ose kryqeve të tyre dhe të mos u shkaktohet çfarë do të qoftë dëmi pronës së tyre. Të mos u bëhet atyre presion në çështjet e fesë, pra ata nuk do të dëmtohen ose që ata të vuajnë në llogari të fesë. E tëra që është shkruar këtu është në pajtim me Zotin dhe përgjegjësi e të dërguarit të tij, të halifeve dhe besimtarve, dhe kjo do të vlejë derisa ata e paguajnë xhizjen, tatimin për sigurinë e tyre, e cila u është përcaktuar. Ata jo musliman që morën pjesë në mbrojtjen së bashku me muslimanët ishin të liruar nga pagimi i xhizjes, dhe kur muslimanët duhej të tërhiqeshin nga ndonjë qytet, banorët jo musliman të cilët kishin paguar xhizjen për mbrojtjen e tyre, atyre u kthej taksa e paguar në kohën e tij pleqt, të varfërit dhe të paaftit nga muslimanët dhe nga jo muslimanët furnizoheshin nga arka e shtetit dhe nga fondi i zekatit. Nuk mund të merre me mend që ky njeri të mbaroi prej thikës. Një ditë Omeri radiallahu an, duke shkuar për në xhami, një njeri me emrin e quajtur Ebu Lu'lu, për çështje personale dhe mlefin që kishin ndaj tij, e sulmoi me thikë dhe ai ra për tokë. Në këto momente Omeri radiallahu anhu tha, falëndërimi i takon Allahut që vrasi qenka magjistar. Omeri radiallahu anhu vdiq me 23 Dhulhijxhe të vitit 23 të Hijretit, u varros pran të dërguarit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Një ndër figurat e shquara të lindjes kombëtare është edhe Hafez Ali Ulqinaku, veprimtar i Lidhjes Shqiptare të Prizrenit. Sipas këndës, Ali Ulqinaku i përkiste shkollës letrare dhe shkencore shqiptare të traditës islame të njohur si Bejtexhin. Lindi në Ulqin më 1853, ku mori edhe mësimet e para. Më vonë u shkollua në Shkodër dhe në Stamboll. Fillimisht ka punuar si imam dhe mifti në Ulqin, që në moshë të re, u mori me përkthime dhe përshtatje në gjuhën shqipe të veprave letrare, moralizuese dhe mësimore. Ka lënë vepra të botuara, dorëshkrime origjinale dhe përkthime. Ka botuar më 1884 një përmbledhje me tre vepra të veçanta. Përkthimi shqip të veprës turke Hudarabim, me vludin të ndarë në 4 kapituj, me 634 vargje, gjithsej dhe një therë fenjës të përbër nga 804 vargje. Ndërsa në dorëshkrim ka lënë një abetare, shqip dhe tre fjalor. I pari është hartuar në vargje, metodë kjo e suksesshme dhe praktike për mësimin e gjuhëve të huaja nga nëzënësit e fillores. I dyti është shqip turqisht, ndërsa fjalori i tret është turqisht shqip. Veprën me vludi sherif e shqiproi më 1873. Kur u shpërngul në Shkodër më 1879, veprën e soli dorëshkrim. U botua në vitin 1885-86, sipas dëshmisë së vet autorit. Ky mevlud u përhap në mënyrë të rrufeshme në të gjitha treva të veriore shqiptare të besimit musliman. Mevludi mësohet përmendsh, kopjohet. Vepra mori karakter didaktik dhe patriotik, sepse Hafez Ali Ulqinaku i bëri një parathënje në vjersh dhe i shtoi një pjesë origjinale. Në parathënje shkroi për domosdoshmërinë e lëvrimit të gjuhës së pastër shqipe, pikërisht për këtë pati pasoja nga pushtuesit. Kështu u detyrua të lërë Ulqinin dhe të vendoset në Shkodër e më vonë në Lezhë. Hafez Ali Ulqinaku u mor me veprimtari letrare, filologjike e pedagogjike, jo i shtyrë vetëm nga feja,
por edhe nga nevoja e popullit për dije, arsim, kulturë dhe shkencë, I shtyrë nga dashuria për gjuhën shqipe, për ruajtjen e saj dhe të kombësisë shqiptare. Për veprimtarinë e tij dhe për nxënësit për shtatin një alfabet të shqipes mbi bazat të grafisë arabe. Këtë e bëri për nevoja aktuale të kulturës e të shkrimit shqip për përhapjen e saj legale në atë dhe. Bëri që shqipja e folur të shkruhej, të ruhej e të kultivohej. Vepra letrare e Hafiz Ali Ulqinakut ndikoi fuqishëm në krijuesit letrar me alfabet që erdhën pas tij. Ndikimi I tij haset edhe në një plejadë shkrimtarësh të shkolluar nëpër medrese të ndryshme midis dy luftrave botërore, diç më 1913. Xhamia e Mustafa Pashait është ndërtuar ka fundi I shekullit të 15 dhe është një objekt impozant I arkitekturës së atëhershme osmane. Është ndoshta objekti më me vlerë arkitektonike në Republikën e Maqedonisë. Është në një pozitë të lartë që shihet nga të gjithë anët e qytetit. Është ndërtuar me një kolorit dhe me formë me vërtet interesante që e bën për vete çdo kalimtar. Jo rastësisht është në pozitën afër kalas së Shkupit dhe e gjithë kjo bën që vizituesit të cilët janë të shumë të kësaj kalaje gjithmonë të jenë edhe pranë këtij objekti. Xhamia Mustaf Pash është ndërtuar në dekadën e fundit të shekullit 15 nga njëri nga personalitetet e larta të shtetit Osman në kohën e Sultan Bejazitit të dytë. Mbi hyrje në xhami ka një mbishkrim ku është edhe viti I ndërtimit. Mbishkrimi është në gjuhën arabe me këtë domethënie. Mirëbërësi e ndërtoi këtë xhami për falje që Allahu t'i ndriçoi varrin që I drejti t'i ashtoj namin bëmirësit Mustafait, djalit të Abdullahit, 1492. Nuk dihet çfarë posti ka pasur Mustafa Pasha kur e ka ndërtuar xhamin, por dihet se ka kryer funksionet e larta shtetërore, ka qenë edhe vezir. Në kompleksin e xhamis në oborin e saj janë të ndërtuara edhe disa objekte, Mustaf Pasha ka vdekur në vitin 1519, shkrim ky që është në turben afër xhamis. Nga objektet e kompleksit të xhamis Mustaf Pash, tani janë vetëm turbeja e themeluesit të xhamis, një sarkofag që si duket I takon njërës nga vajzat e Mustaf Pashës dhe disa shkrime të disa varreza. Në pjesën jugore të saj edhe sot vërehen mbeturina të disa objekteve si imaretit dhe medreses. Në oborin e xhamis, është edhe shatërvani që është ndërtuar në vitin 1933 në vend të shatërvanit të vjetër. Është interesant se uji për këtë shatërvan ka ardhë përmes një ujësjellësi prej malit të zi të Shkupit, të cilin e ka ndërtuar Mustaf Pasha. Pamje e gjallë e xhamis është arritur duke kombinuar gur të gdhendur dhe tulla. Jahati është me tre tavane me harqe interesante dhe të mbuluara me tre tambura të bartura në katër shtylla. Kaptina e shtyllave është e dekoruar me stalaktit që janë karakteristike pushtetit të atëhershëm. Jahati dhe shtyllat janë të ndërtuara nga mermeri si material më efikas. Skaj anës së djathtë të xhamis, si zakonisht është minarja. Në pjesën e sipërme është sherifja e minares e dekoruar me stalaktit. Minarja është e gjatë 47 metra, me shkallë të brendshme në formë të spiralës, 138 sosh. Në brendin e xhamis përball hyrjes është mihrabi vendosur në një kornizë të mermer dhe përfundon me një kuror të ornamenteve e begatuar me zbukurime të stalaktiteve, skajet përfundojnë në formë të orës me rërë. Mimberi gjithashtu është I ndërtuar me mermer në të djathtë të mihrabit. Çardhaku është prej druri I vendosur në 6 shtylla. Interieri I xhamis Mustaf Pash, si edhe në jahat, është I dekoruar me pamje të florës në përmuret e xhamis. Gjithashtu, janë të shkruara lauhe me emrin e Allahut Gjeleshanuhu dhe Muhammedit Sallallahu Aleyhi Veselam dhe shokve të ti, si dhe pjesë nga Kurani Famlat. Në brendi, mësë te përmi është e përdorë ngjyra e zezë dhe e kaltër,
në ornamente që përfundojnë pa forë. Gjatë ekzistimit, xhamia ka pësuar dëmtime të shumta, siç ishin edhe ato të pas tërmetit të vitit 1963. Restaurimi dhe konzervimi ka filluar diku në vitin 1968, kur edhe është zbuluar se dekorimi është i dy fazave, të vitit 1933 dhe qysh nga ndërtimi i xhamisë. Hapësira e pandantifëve është me dektor të pasur të degëve dhe gjetheve të gërshetuara që paraqesin një arabesk. Turbeja e xhamisë Mustaf Pash. Turbeja gjendet pran anës juglindore të xhamisë, ajo është gjashtëkëndshe dhe e tipit të mbyllur me kube të vendosur në tambura tetëkëndshe. Është e ndërtuar nga mermeri, kurse në brendi ka një sarkofag të punuar me reljefe të bukura. Në hyrje të turbes ka patur mbishkrim, i cili u dëmtua gjatë tërmetit dhe ruhet në xhami. Në të bëhet fjalë për vdekjen e Mustafa Pashës, që Allahu të lëshoj rahmet mbi të dhe për vitin e vdekjes, 23.12.1519. O Allahu ynë, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, unë jam dëshmitar se vetëm ti je Zotë, se ti je i pashoq. O Allahu ynë, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, unë jam dëshmitar se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ytë. Allahu ynë, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, më bën mua të jemi sinqert ndaj te dhe ndaj familjes sime në çdo moment të jetës në këtë botë dhe në ahiret. O ti që të takon madhështia dhe nderi, dëgjoj lutjen time dhe përgjigju. O Zoti im, kërkoj nga ti falje dhe shpëtim në këtë botë dhe në ahiret. Zoti im, kërkoj që të më falësh dhe të më mbrosh në fen time dhe në jetën time. Më mbroj familjen dhe pasurinë time. O Zoti im, më jep dritë në zemrën time, më jep dritë në gjuhën time, më jep dritë në të dëgjuarit tim, në shikimin tim, më jep dritë nga para dhe nga prapa. O Zoti im, më jep dritë. O Zoti im, kërkoj mbrojtje me fytyrën tënde të ndershme dhe me fjalet e tua të përsosura nga e keqja i çdo sendi, balli të cilit është në dorën tënde. O Zoti im, në mëshirën tënde shpresoj. Andaj, mos më le të mbështetem me vetvete. Asë një lëvizje e syrit dhe më përmirëso gjendjen time. S'ka të adhuruar përveç teje. O Zoti im, më bëj që të më mjaftoj halalu yt dhe të mos i afrohem hamit. Dhe më bëj të pasur me mirësitë e tua, që të mos kërkoj prej tjetër kujt përveç teje. O Zoti im, kërkoj prej teje gjërat që ma bëjnë obligim mëshirën tënde, gjërët që më japin fuqi të shpërblehem me fjallën tënde, shpëtim nga çdo e keqe, pasuri nga çdo e mirë, fitim të xhenetit dhe shpëtim nga xhehenemi. O Zotim, më frymëzo udhëzimin dhe më mbroj nga e keqe e vetvetës. Zotim, kërkoj mbrojqen tënde nga sprova e xhehenemit, nga dënimi i zjarit dhe nga e keqe e pasurisë dhe varfërisë. O Zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga dija e padobishme dhe zemra jo e devotshme, nga shpirti i pangopur dhe nga luqja të cilës ti nuk i përgjigjesh. Zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga ndërprerja e dhuntive tua, nga ndërrimi i mbrojtjes tënde, nga zemrimi yt i papritur dhe nga çdo hidhrimi yti. O Zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja e asaj që e kam vepruar dhe nga e keqja e asaj që nuk e kam vepruar. Ma fal ata që e bëj seriosisht dhe ata që e bëj në shaka. Ata që e bëj si lëshim dhe ata që e bëj me qëllim, sepse të gjitha këto veti janë te unë. O Zoti im, më fal mua, më mëshiro, më jep shëndet dhe më furnizo. O Zoti im, ti që je drejtuas i zemrave, drejtoj zemrat tona në nënshtrimin tënd. Zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga grindja, dyfytyrësia dhe morali i shëmtuar. O Zot, pranoje pendimin tim,
pastroj e mbrendin time, përgjigju lutjesime, përforsoj autoritetin tim, udhëzoj zemrën time, drejtoj gjuhën time, dhe hiqe urreqen e gjoksit tim. O Zot, na i shto të mirët dhe mos na i mungo, na ngrit e mos na porul, na bën të jemi të parët, e mos lejo të tjerët jenë para nesh, dhe na bën të jemi të kënaqur, dhe ti të jesh i kënaqur me ne. Amen.